Shqipëria vjen të përballet me fluksin e turistëve që zgjedhin vendin tonë për të pushuar. Në 6 muajt e parë të këtij viti, në vendin tonë kanë hyrë 4.5 milion turistë. Një nga bashkitë që ka një numër të lartë vizitorësh është edhe ajo e Lezhës. Kryebashkiaku Pierin Dreu, në një intervistë për Klan News, tha se edhe pse ende nuk është arritur piku i fluksit të turistëve, njësitë akomoduese në këtë qytet po funksionojnë me kapacitete maksimale. Disa njësi akomoduese që kanë më shumë organizim dhe më shumë shërbim më të mirë janë pothuajse plot, duke pas parasysh se jo vetëm turizmi bregdetar është ai që e mat këtë, por është edhe turizmi në objektet historike, religjioze, është dhe ajo që është në Lezhë që shihet ambitor, që është turizmi kulinar. Ndreu thotë se Lezhë është një nga qytetet ku turistët jo vetëm preferojnë që ta vizitojnë, por edhe të jetojnë duke bler apartamente. Janë 400 të huaj që kanë bler apartamente për një vit e pak në Shëngjin, dhe 800 shqiptarë të Kosovës, pa ka edhe një dyndje në blerjen e apartamenteve. Kryebashkiaku shprehet se përveç mundësisë së turizmit të larmishëm, vizitorët zgjedhin Lezhën edhe për pastërtinë e saj. E them pa mundësi, është i tretë vit që më është konfirmuar qenia e më të mirëve në pastërti, në rregull, në sezonin turistik, dhe ne vazhdojmë ta mbajmë këtë ritëm absolutisht. Po të hysh në Shëngjin, besoj se është shumë e vështirë të gjesh lidhën tokë gjatë taksit rrugës. Dreu zbuloi edhe projektet në të cilat po punon bashkia aktualisht. Po shtrohet Shëngjin Velipoja, po nuk do të bëhet për si vjet. Për punë një jave mbaron rruga, një rrugë alternative dalëse nga Shëngjini, nga Kunja në te Hidrovori, që do i kryoj një tjetër histori. Do t'jepet bypassi i Shëngjinit, i cili nga Bergji është dhënë si fond, por që zhbërë dhe projekti por që është i varë nga qëria e Shëngjin Vëllipojës. Lidhur me konkurencen mes Lezhës dhe Shkodrës, përsa i përket turizmit, kryebashkiaku dha këtë përgjigje. Unë nuk kam konkurencë më askënd dhe mu më gëzon gjdo lloj arritje e gjdo lloj bashkije në Shqipëri. Shkodra ka sharmin e vetë, unë nuk mund ta diskutoj Shkodrën, Shkodra është Shkodrë, edhe Lezhëa është Lezhë. Përveç infrastrukturës, kryebashkiaku theksoi se bashkia e Lezhës po punon në disa projekte të ujësillësit, të cilat priten të përfundojnë në vitin e ardhshëm.